të ardhmën kryetar, hajta ta vjojmë pak më tutje. A e shes zonën Osmanit të rikthehet në lidhjen demokratike të Kosovës? A ka hapësirë LDK-ja për zonën Osmanit në të ardhmen? Parashikimet nuk më i bo, se është shtirë prej këtij pozicionit me bo asnjë parashikime, po si dihet punëve. Nuk i dihet, a? Si dihet çka do të vitin e ardhshëm. Po jo, bre. Prandaj insiston që të bëhet një koalicion i një qeveri tranzitore dhe pastaj të lëvizin seret. O jo, se duhet me reflektu ky që i ka mas shumë të vota, me pa që vetu nuk bëhet kur gjohë këtë vend, edhe duhet me siguru partner. Okej. Qështë të i katere që duhet me siguru shumicën, tash ati ta kanë me siguru shumicën. Qartë. Pyetja e fundit është nuk ka lidhje me të nesërmen, por ka lidhje personalisht me juve, zoti Muhaxheri. E mbaj me një deklarat, nuk e di nëse ka qenë vitin 2014 ose jo, korrigjom, ke thonë do t'jesh kryetari PS deri vitin 2054. Kjo ka qenë, do të e pas ta mirë këtë me Kitë sakt informate. memorien e ka mirë. Kemi qenë bashkur strëmës A rikthehet, vetëm pak, a rikonfirmoni kandidaturën për kryetar të PS, sepse unë e pash që në lidhjen demokratike të Kosovës veç më ka nisur konfirmimet e kandidatëve për kryetar në për komunat të ndryshme. Cili është pozicioni juaj? Po na besojnë që deri me 25 maj i kemi gjithë kandidat për kryetar që që unë kryetar, do të thonë nën kryetar që i kem, do të rikonfirmohen edhe do të jenë kandidat, e pjesa tjetër do të kryet deri me 25 maj. Po për juve personalisht? Po besoj që diku lidhe nëse të hanën mbledhet kryesia e lidhjes demokratike këtu në Pej, e i propozon kandidatin për kryetar dhe kandidat për asamble komunale. A mund na konfirmosh që do t'jesh përsëri kandidat për kryetar, zoti Muhaxheri? Paj, për që ato kom jap të rejshje pitë potit deputetit. Mirë pra, vetëm se është me rëndësi. Po, u konfirmua zyrtarisht.